Dhe në fillim që për të shkuar në, nga Kairo për të shkuar në Aleksandrinë mm-hmm. nuk na nevojitet shumë kohë, duke qenë se është pranë, plus që avioni ynë mund të shkojë kudo. Dhe avioni ynë ka si qëllim për të marrë informacione nga bota, po për të mirëpritur dhe për të marrë në bordin e tij dhe shumë miq. Ndaj kemi edhe një mikesh për ditën e sotme që është një person shumë i veçantë, duke qenë se ka rreth 10 vite që jeton në Tiranë, por gjithashtu ka përfunduar studimet e larta për inxhinieri tekstile dhe modë. Okay. Është, domethënë më pëlqen shumë fakti inxhinieri tekstile, më pëlqen jashtëzakonisht kjo gjëja që ka të bëjë me modën. Por pjesën më të madhe të saj është gjatë përsipje për stilime, për organizime uh-huh. eventesh, por gjithashtu i ka kushtuar edhe një kohë real estate-it. Pasi duket shumë një fushë interesante për të studiuar dhe për të filmuar. Është një person që pëlqen udhëtimet dhe me sa di un të pjesën e Egjiptit e ka vizituar, kështu që për të mos u zgjatur më shumë unë dhe për ta ftuar në një lidhje direkte, e ftoj Alba Skënderin. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Përshëndetje dashur. Si ka nisur dita për ty sot? Mos është shumë herët apo s'është problem si orar? Jo, nuk është shumë herët. Unë nis ditën vërtet herët. Më duhet të pij dhe kafen para se të shkoj për të nisur punën time, takimet e ditës, mbledhjet e zyrës. Dhe është momenti i duhur për të pasur dhe një bisedë udhëtimesh, duke qenë se është edhe verë tani, njerëzit e kanë mendjen vetëm për udhëtime dhe destinacione të reja. Pikërisht, pikërisht dhe sa mirë që po e pim kafen bashkë sot në mëngjes. Fantastike. Po, kënaqësi. Alba e dashur, ne e dim që ti ke një pasion shumë të madh për udhëtimet, ndaj duam të të pyesim se cili ka qenë udhëtimi yt më i veçantë apo ai destinacioni që të ka lënë më shumë mbresa që ti sa herë mendon thua pse mos i kthehem edhe një herë. Do thoja udhëtimi që unë sapo kam bërë ishte një udhëtim vërtet shumë i veçantë, një udhëtim goxha i largët, një kontinent i ri që unë zbulova, okay. që e preka nga afër. Dhe kishte gjëra shumë të bukura, kishte shumë madhështi aty brenda, sidomos Egjipti i lashtë është është wow në vetvete. Absolutisht, ne dje kemi vizituar Kairon, ndërsa sot do të ikim në Aleksandri. Cila ka qenë për ty gjëja parë që të ka bërë përshtypje kur ke arritur në Egjipt? Kur kam arritur në Egjipt, ka qenë njerëzit që më kanë bërë shumë përshtypje. Njerëzit ishin gjithmonë të gatshëm të vinin, të të afroheshin, të jepnin një shërbim, edhe pse ishte me lekë ai shërbimi dhe mundoheshin të merrnin nga ty. Por gjithsesi ishin shumë të afrueshëm, ishin shumë social. Është një stil jetese, është vetvendi, por duke qenë se ju jeni një stiliste, një kostumografe, nga kjo kostumografia e këtyre pikturave, statujave ose veshjeve që shikoje në vend të frymzuan ose është diçka e mirë për ty për profesionin tënd, për një zhvillim si e sheh? Është vërtet shumë e mirë për frymëzim. Egjipti të jep shumë ngjyra, shumë dizenjo, të jep një arkitekturë shumë madhështore mm-hmm. dhe si e tillë të bëjnë që dhe ti të krijosh ato idetë tua, të bësh ndërturje nga më të ndryshmet. Dhe kur kupton se si në ato vite dhe mijë vjeçar para kanë krijuar gjëra kaq madhështore, ne tani mund ta kemi shumë më kollaj për t'i bërë këto. Pikërisht. Folëm që ke qenë në Egjipt, pra po nuk e kuptuam si lindi ideja për të vizituar një vend kaq të largët dhe çfarë ishte gjërat, po themi, atraksionet turistike më kryesore që pe atje. Ideja ishte imja. Mm-hmm. Kisha kohë që Egjipti më duke një destinacion që duhet ta vizitoja patjetër. Por mënyra se si ne e zhvilluam turin, unë dhe partneri, ishte komplet ideja e ati, a i është shumë aventurier, dhe si tillë bëm një tur të gjithin vetë, do më thënë Egjiptin a ka marrë shumë energji edhe para se të shkonim atje, kemi organizuar një tur 10 ditor, okay. Me detaje, duke qënë se filluam nga Kairo, shkuam në Luxor, që është një destinacion dikute 9 orë largë nga Kairo, Pastaj kemi shkuar në Aswan, që është pika më jugore. Ti bërë të gjithë atë lundrimin në Nil, Alba, të lundrimin nga Luxori në Aswan? Jo, nuk e kemi bërë lundrime, kemi zgjedhur të bëjmë një me makinë. A, keni bërë në rrugë të Luxore, okej. Po, gjithë aranë kemi prekur me makinë dhe ka qenë një udhëtim vërtet shumë i bukur, si që thash. Dhe pastaj nga Aswani, që është pika më jugore, kemi shkuar në Hugarda. Okej. Që vendosëm të pushonim pak aty, duke qenë se morëm kaq shumë informacione, kaq shumë vizita që kemi bërë në këto vende. Dhe në Ugarda bëm një pushim diku 2 ditor, nuk ishte vërtet pushim, patëm safarin që e bëm në Ugarda,
takuam popullin e beduinëve dhe u njohëm edhe në stilin e tyre të jetesës. Wow. Një popull që jetonte në shkretë të tjerë. Ishte shumë interesant, bëm ato xhirot me deve që janë një atraksion i vendit dhe gjithashtu bëm edhe scuba diving që ishte shumë e bukur. Ato koralet, peshqi shumë ngjyrësh në atë scuba diving. Ishin të mahnitshme. Fantastike. Për sa i përket gastronomisë, ti arrite që të provosh, besoj me që ke qënë edhe te qadrat beduine, do e kesh provuar edhe çajin e tyre tipik, edhe ushqimet e tyre. Edhe bukën që bënin zonjat beduine, kishin një guzhin shumë të veçantë, erzat ndiheshin edhe në distancat të largëta në atë vend. Unë vërtet e shijova ushqimin, jam edhe njëri që më pëlqejnë këto erzat, më pëlqejnë gjërat pikante, dhe e gjeta vetën shumë mirë në ushqimin në Egjiptit. Nëse nisesh si turist, për ty që ti e ke prekur destinacionin e ke parë dhe mendoj që ke marrë më të mirat e këtij destinacioni se ti po thoj që është planifikuar me detaje. Po. Çfarë këshillash ke për ata që duan ta vizitojnë për herë të parë? Çfarë duhet kenë parasysh që të mos ta humbasin në asnjë mënyrë? Duhet t'i japin ditë Egjiptit, sepse Egjipti është një destinacion që ka shumë volum, ka shumë vende për të vizituar. Dhe është një udhtim që kur e bën, mendoj edhe bëje tamam, ose bëj sa për të shkuar te piramidat edhe për t'u larguar. Sepse për mua Egjipti vërtet ndodhej në luksor dhe të jepte aq shumë vende, aq shumë pamje se si jetonin Egjipti i lashtë, çdo gjë ishte aty për mendimin tim. Piramidat, okej, kanë atë madhështinë e vet, kanë atë vështirësinë e ndërtimit, por nëse do të marrësh vërtet për historinë e Egjiptit, duhet të shkosh dhe të vizitosh qytetin e Luksorit, që ka qenë kryeqyteti i vjetër në Egjiptin e lashtë, ka qenë kryeqyteti i parë që zhvendosën, dhe pjesa më madhështore ndodhej aty në për mua. Ajo ishte qyteti që ka marrë më shumë atraksione dhe më shumë njohuri rreth Egjiptit të lashtë dhe ndërtimeve apo jetesës se si ata kishin zhvilluar çdo gjë. Alba, fantastike. Dhe përsa e përket ndonjë planifikimi, duke qenë se i ke pasion udhime, për udhimin tënd të radhës tashmë, ku e ke punë syrin? Me qef e kam indin. Oh, okay, interesante. Po. Por duhet ta marr veten nga Egjipti një herë. Okay, po. Jam akoma me mendjen e Egjipt. Fantastike. Alba, ishte shumë kënaqësi të pinim këtë kafe mbashkë në këtë mëngjes. Faleminderit që bashkove. Kënaqësi për mua, ju uroj një ditë sa më të bukur ju dhe të gjithë shqiptarëve që na ndoqën. Faleminderit shumë e dashur. Një ditë mbar për ty sot. Mirupafshim. Ciao ciao. Përshëndetemi me Alvën pas kësaj energjie kaq të bukur këtë mëngjes, pasi morëm edhe eksperiencën e dikujt që e ka udhëtuar Egjiptin dhe e ka prekur në të gjitha gjurmët e veta historike. Më pëlqeu diçka që tha, jepi një kohë. Në më thënë, mos ta bëjmë Egjiptin, ajde shkojmë, t'i shohim. Do kohën dhe, vërtet, dhe për udhëtim në radhës kam nevojë të marrë pak veten nga Egjipt. Në më thënë, sa të Ka shumë gjëra për të parë. Ka shumë informacion, ka shumë kulturë, kështu që... Do dëgjojmë edhe pak muzikë me që jemi të kultura, si thua. Direkte.